Miq të faqes Pur Bebe, përshëndetje. Unë dua t'ju prezantoj sot një set të ri, të formuar për ju me një super çmim oferte dhe me disa nga produktet më cilësore dhe më in të momentit. Në këtë set ne kemi vendosur karrocën nga Momo, Momo V7, e cila na vjen në ngjyrën të zezë me kombinimin silver, të zezë me gold dhe në ngjyrën bezh. Seti është me të treja pjesët plus çantën. Në set kemi vendosur një krevat polak po nga brendi Momo, në këtë rast është Momo Lux, por mund të zgjidhni midis modeleve. Është me tundje, me rrota, me një sërtar poshtë dhe me disa nivele të dyshekut. Në set do të gjeni relaksin e bebit po nga Momo, një karrige ushqimi e cila është me rrota, me shtrirje dhe e palosshme. Kemi të vendosur një set me 4 element të govatës me palosje, koshin marinar, një batanije të trash, një kostum të velvetit, jastikun e gjidhënies dhe peshirin 100% pambuku. I gjithë ky super set nga vlera 1 milion e 16.000 lek të vjetra në vetëm 900.000 lek, pra plot 116.000 lek kursim. Dhe dërgesa është falas në të gjithë Shqipërinë. Nxitoni të përfitoni nga oferta sepse është e limituar. Faleminderit, mirudëgjofshim.